Selin edhe Atëherë po e nis nga Lorna. Mirë, bëta si lider. Vazhdojmë. Edhe duhet të japësh dhe arsye. Po, më falni. Po. Edhe një arsye. Selin sepse e kam parë që në shtëpi është shumë e kujdesshme dhe është shumë e mirë për mbajtjen e shtëpisë. Më falni. Lorna? Mirë, sepse të shoh si lider. Armirin, sepse më duket se më Mbani i mend denjë votat, a? Po. Më i denjë për ndarjen dhe administrimin e situatave. Stina? Për lider. Miri, më. Dhe i arsye. Është më i miri. Vazhdojmë. Ilir? Seno. Okej. Arsyeja është të jap një ndihmë për të shtunë. Po. Mbani mend votat, a? Serioz, lutem. Se më thanë nga Bigu është serioze gjëja. Lutem. Pastaj qesh. Lutem. Unë pa e kisha problem ta ishte mirë se është i mirë, jo për një gjë. Selin, lutem. Sa e një Mali. Armiri! Arsyeja, shumë i ka nej gati me buk, na ka nej gati gati gjithë. Edhe më bani e ka marrë gjithë iniciativë, hajde me fshina, unë e kom fshi, do më thonë, u konë Okej, gjithë i vetëm bani në vend mend ato, votat, a? E Lutem. ke bos me fakt. Seno, Miri, arsyeja? është më i miri. Faleminderit. Juela. Juela. Unë besoj... Ty. Ty besoj, po. E meriton. Emrin. Miri. Dhe arsyeja. Sepse të shikoj si lider, që mund t'i ndash punët. Okej. Më mirë. Lore? Unë zgjedh Armirin. Mendoj që mund të krijoj një ekuilibër brenda në shtëpi. Edhe do jetë shumë i drejtë edhe në punë me ndarjen e punëve të shtëpisë. Okej. Vetëm bani mend votat. Armirin. Selin? Brikena. Sepse sa herë jemi ulur për të ndarë punë, unë dhe Brikena kemi qenë më të aktivizuara në ndarjen e punëve. Kështu që Super. Kë zgjodhi dhe një herë, lutem? Briken. Brikenën. Armela? Brikenën edhe unë. Më duket më e aftë edhe më e drejtë për të ndarë punët. Iku. Angela? Seno. Seno. Se më pëlqen loja e tij edhe se do ndante punët. Briken? Eugjenin, sepse më pëlqen pozitiviteti i tij edhe kisha pas qef më jep një shans dhe një banori të ri, domethënë me ne nda punët, pse jo. S'ka asnjë ide votat se si janë, ë? 3, 3, 2, 2. Kush është 3-3? Miri dhe Armiri. Okej, Armirit ja japun. Kujt? Armiri është djali nga inxhinieri. Po, Armiri. Po. Okej. E njëjta arsye. Sepse është goxha. S'ka rëndësi, do ta thot. Goxha i është i çudë me goxha kapacitet për të bërë këto lloj gjërash. Po. Armiri, tha? Po, po. Okej. Gjoti? Kemi parë gjithë këto ditë që si ushqim, mendoj se është i drejtë edhe në ndarjen e detyrave që do kemi dhe besoj se do na koordinojmë mirë. Eugene? Vazhdoj të unë me Armirin. Për të njëjtat arsye. Po. Kristi? Armirin. Lideri... E ke meritë po. Unë them Miri. Oh, po, unë them Miri. Hej, faleminderit shumë edhe ty. Aro, po ishte vendos, ishte vendos. Kuzhinë, banjë. Atëre, lideri për këtë javë Në rrofsh. është Adashi. Rrofsh, vëllai. Adashi. Në rrofsh. Adashi lideri i parë shtëpisë. Rrofsh. Urime lideri i parë. Rrofsh. Një sukses. Rrofsh. Lideri Më fal se tam. Rrofsh, vëllai. Like. i parë shtëpisë është Ti ke meriton dhe më i miri. Faleminderit. Faleminderit. Apo ta dhe bëtën. Ma lam në dorë.